Ish deputeti, ish zyrtari i lartë socialist dhe ish kreu i korporatës energjitike shqiptare në periudhën më të suksesshme të saj Andis Harasani, bën një skanër të zhvillimeve politike dhe ekonomike në Shqipëri. Teksa flet për situatën politike e nënvizon faktin se Berisha nuk është tërhequr nga politika aktive, pasi ai është një kafshë dhe makinë politike, largimit të cilit të dëmtonte jo vetëm Partinë Demokratike, por dhe Partinë Socialiste. Njëherësh nuk sheh ndonjë rrezik për të dëmtuar qeverisinë e Majt, sidomos mandatin e parë nga Partia Demokratike drejtuar nga Basha. Harasani thot në një intervistë për Shqiptare.com se rreziku më i madh mund të ndodhë nëse përplaset Partia Socialiste me LSI-n, duke vlerësuar Metën si një politikan që frymëzon. Konkretisht për LSI-n ai thot se procesi i rritjes së saj është normal dhe drejtuesi i saj ka një staturë përtej normales që kemi mësuar të hasim në politikën shqiptare. Meta di të frymëzoj dhe të ngjall besim, ka thënë në intervistën e tij Andis Harasani. Ish antar i kryesisë dhe një ndër zërat e lëvizjes për mendimin ndryshe brenda Partisë Socialiste vite më parë, shpreh se qeverisja e re drejtuar nga Edi Rama ka shanse të mëdha për sukses, pasi është kabineti më i mirë se paraardhësi. Rama thot ai do të mbyll kapitullin e të zgjatur e absurd të tranzicionit. Ai e di se çfarë kërkon, është këmbgulës në qëllimet e tij. Ekipi i tij është ambicioz, profesional, i bindur për sukses, shpreh ish deputeti nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Harasani ka vlerësuar dhe masat ekonomike të qeverisë, ndërsa aksionet kundër kazinove, lojrave të fatit kërkon të mbështeten me strategji. Sa i takon borxhit, ai thotë se marrja e tij është rruga e vetme dhe e dur, edhe pse nuk ka mundësi tjetër, po e vërej me kujdes se çdo hap financiar po shihet me vëmendje nga qeveria, po tentohet të mbyllen të gjitha rrjedhjat e panevojshme dhe jo eficiente të së shkuarës, po vihet re i njëjti kujdes për përzgjedhjen e projekteve që do të mbulohen me buxhet. Për situatën energjitike i shkreu i saj, thotë se i gjithë sektori energjetik duhet parë me një sy tjetër, me një filozofi tjetër dhe politik dhe teknik. Së pari sistemi duhet të lehtësohet nga gjithë çfarë është e panevojshme, por pa hedhur, thot Harasani, foshnjën me ujin e ndotur e të ndenjur të këtyre 8 viteve. Së dyti duhet të hiqet dorë nga favorizimet, klientelizmi, inovacionet e kota. Nuk ka nevojë të shpikim risi alla shqiptaro-demokratike, si ato të viteve të fundit. Sistemi energjetik sipas tij është një nga sektorët më të rregulluar në botë. Mjafton të shohim këto eksperienca dhe të rindërtojmë një strategji të ndershme, të bazuar në eksperiencat më të mira ndërkombëtare, duke i lënë jashtë duart e politikës nga ky sektor.